Kom pas djalë të mirë të në pikë të fundit. Zara boni Allahu i toka për veti e rriti. Ose ken shkoj në shkollë, mi shkoj ke shkolla mirë. Lumë në ona shko të ka shok të to, ka shkolla shko. E për to na përgëzojmë që ta gjallë përgëzojmë lirinë. E mu largu djali për meje. U largu për meje, unë jam dalë kom nejtë në arë, aty e prit kur pa vjen. Ai më nuk më ka ardhë. Se ka shkru Allahi me shku në qëtë rrugë. Ai neti i jezidi e ka pa, se ka lutë një herë. Ai ka pa, ai neti ka thënë, o, që edhe një okia që mas. Oh, qysh i ka shkelmu, ka bo shkelme, o, Zot. Kom pas djalë të mirë të në pikë të fundit. Zara boni Allahi toka për veti e rriti. Ose ken shkoj ke në shkollë, mi shkoj ke shkolla mirë. Kemi fali mi knaq. I kom thënë, oj non, lumë nona, më shko që mëjna, shko të poshtë ka shok të tu ka shkolla. Më shko lumë nona që mëjna përpjetë. Edhe i mua qizët i mathi qizmet, lumë nona, shko të ka shok të tu ka shkolla shko. Më shko që këmëjna, e kom bo fjenin e fundit mo. E se ka qelë gojnë hiq mo më në mu. Vish heci dhe mo, nuk e kom pa, Më nuk e kom pa, veç te i s'di sa... Ju më shku në para vete edhe ka që me se ka lënë për bërlogë, e thëshna. Tani më të në murë vesh. Elhamdulillah, inshallah, ajo lula xhenetit, e për to na përgëzojmë që ta gjallë përgëzojmë lirinë. E këta do të mja ditë me faleminderu.